Nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes përzemërsisht në këtë mëngjes, duke uruar veçmbarësi në rrugët tuaja. Një udhëtim me mira kilometra fillon me një hap, me hapin e parë. Kjo thënie më kujtua sepse natyrisht çdo herë kur shohim shkëndijën e parë të një prirje apo talenti tek artistë që janë në nisje të rrugtimit të tyre, gjithmonë mendojmë këtë hap të parë i cili është sa entuziast, aq i vendosur, aq inspirues dhe aq i bukur. I them këto fjalë sepse duke u drejtuar një eventi i cili lidhet me jetën artistike të një vajze 12 vjeçare, kulmon me një ekspozit e cila është quajtur Shkëndi. Autorja e saj, Rona Nuria. Kjo vajzë 12 vjeçare, e cila me pasionin, dashurinë, prirjen, por edhe me dëshirën që çdo ditë të jap më të mirën e saj në këtë pasion, ka ardhur me ekspozitën e saj të parë. Ajo është nxënëse në Kolegjin Hasan Riza Pasha dhe e ftuara ime e këtij mëngjesi. Mirëmëngjes Rona, mirë se ke ardhur në studio. Mirëmëngjes, Mund të flasësh pak me zë më të lartë, në vërtet i shpërndajmë valët e radios, por unë e shoh që ti je shumë e vendosur tek punët tuaja, tek çdo gjë që dhe ke një zë të fuqishëm tek këto puna, apo jo? Po. Rona, vetëm pak ditë më parë ke hapur ekspozitën tënde të parë të quajtur Shkëndi në shkollën tënde, Hasan Riza Pasha. Besoj se ke marrë shumë vlerësime, apo jo? Po, ishte një eksperiencë shumë e bukur edhe më ka gëzuar shumë. Nga kush ke marrë më shumë përgëzime? Nga mësuese Ermira edhe nga shokët e shoqet. Si ishte ajo atmosferë, si u prit ekspozita jote? Ajo prit shumë mirë nga gjithë shkolla edhe besoj ishte një eksperiencë shumë e bukur për gjithë nxënësit dhe stafin e shkollës. Ti e kishe përgatitur këtë ekspozitë dhe kishe vendosur punimet tuaja në faqet e mureve, apo jo, në një sallë veçantë, si ishte ajo? Ekspozita ishte vendosur në hall të shkollës, pikturat ishin në kavaleta të vendosur. Sa bukur. Edhe ti tek i vendosje mendoje kush do jetë para tyre, si do të më i vlerësojnë, si çfarë ke menduar kur i ke vendosur këto piktura në kavaleta? Mendosja se ndoshta nuk do t'i pëlqejshin ose do t'i qekoshin, por në të vërtetë nuk ndodhi ashtu, sepse priten shumë mirë që. Por tek vendosje çdo punim tëndin në kavalet mendoj edhe sa punë ke banë në to, sa emocione ke derdhë. Si ishte ajo? Po. Mendosha se sa orë që kam harxuar në piktura dhe mendova se më në fund ato po paguheshin. Dhe isha shumë e gëzuar për që po i shija më në fund të vlerësuar. Po, si lindi ideja që ti ta hapësh një ekspozitë? Ideja e sugjerimi erdhi nga mësuesja Ermira. Ermira Jahja, piktorja e mirënjohur, të cilën e përshëndesin. Sugjerimi erdhi nga profesoresha. Megjithëse ishin vetëm 7 punime, ato kishin shumë punë të cilat ishte derdhur në to, prandaj e sugjeroj që të bënim ekspozitën të titulluar Shkëndi. Po si e titulluat Shkëndi? Si erdhi ky mendim, kjo ide? Titulli vjen nga që pikturat e tanishme janë vetëm 7 dhe janë shumë pak për një ekspozit, por janë vetëm fillime për një shkëndi e pikturave që do të bëhen ato. Unë uroj që kjo shkëndi të marrë flakën e zemrës dhe të pasurohet më të tjera punime. Besoj se ke punuar disa kohë për këtë ekspozitë. Për sa kohë ke realizuar? Pikturat e kam filluar që në tetor, edhe ekspozita bën në qershor. Nuk ka shumë kohë,
që kam 8 muaj, 8 muaj e pak. Por është mjaftueshëm sa për Po mirë, çfarë gjinish ke lëvruar në ekspozitën tënde? Gjinit janë portreti, peisazhe natyra e qetë, edhe secila ka veçoritë e saj. Secila. Mu më vjen shumë mirë që i ke marrë disa prej këtyre punimeve dhe po ndalem të ky portret. Besoj se edhe kamera na e fokuson në një farë mënyre. Është shumë i bukur. Apo jo? Pse të tërhoqi ta realizosh këtë portret? Portreti më tërhoqi nga që syt edhe çdo gjë, sidomos syt kishin shumë karakter dhe thonin shumë për personalitetin, megjithëse nuk e njohin në reale personin. Dhe ishte një pozë veçantë e cila të tërhoqi kjo dhe e more. Po mirë, nga e fillove këtë punim? Në fillim kuptova çfarë karakterit ka si personazh, vetëm duke e parë. Pastaj kompozimi, specifikimi, të gjitha fazat e një pikture. Cili është lapsi i parë që ke vendosur? Ku e ke vendosur lapsin e parë në këtë punim? Tek fytyra, por sidomos tek syt, nga që, siç thash, ajo përmban pjesën më të madhe të karakterit të një portreti. Edhe mua më ngjan me një portret fisnik, pak e mendueshëm, por gjithsesi që shpreh një ndjenjë, apo jo? Po, e vërtet. Atë qëllim ka pasur portreti, dhe besoj se e ka shprehur në një mënyrë edhe atë karakter. Përveç këtij portreti, besoj se ke realizuar dhe portrete të tjera. E vërtet, kam Po? Këtë e ke bërë me tempera. I ke vendosur dhe ngjyra. Sa bukur. Besoj se është një portret që ravizon më së miri edhe pranverën, edhe gëzimin, edhe çdo mesazh që shpërndan fytyra. Si e realizove pikërisht këtë portret? Portreti është një realizim i pikturës së Botticellit, Primavera, që do të thot pranvera. Prandaj janë vendosur këtë lule si kunor. Piktura ishte jo shumë e vështirë, por ishte shumë interesante sepse kishte shumë ngjyra të ndryshme. Dhe besoj se ajo është gjëja më e rëndësishme në tempër. Po sa shkëlqimi ke dhënë, një rezatim i cili natyrisht pasqyron edhe gjendjen emocionale, një lloj si thuash ndjesie që lidhet me ngazëllimin, por edhe me ndaljen e një vrapi që bulon më pas njëra pas tjetrës lulet, siç pranvera i ka, apo jo, në kurorën e kësaj vajze. Të pëlqen ta pikturosh pranverën dhe peizazhin patjetër? Po, më pëlqen sepse ato kanë më shumë ngjyra se çdo stin tjetër, dhe se çdo gjeni tjetër, dhe janë shumë argëtuese për të realizuar, sepse mund të eksperimentosh më shumë. Pranvera e Botticellit e realizuar nga Rona. Besoj se kur e ke realizuar këtë portret, ato që e kanë parë kanë mbetur pa fjalë. Si mund ta realizojë Rona e vogël një gjë të tillë kaq të bukur? Çfarë përgëzimesh more? Si ishte realizimi, përfundimi i realizimit të këtij portreti? Atëherë, fëmijët sidomos e pëlqyen shumë këtë pikturë, ndoshta nga që ngjyra dhe shumë të hareshme, dhe shumë fëmijëve i pëlqejnë edhe lulet që kanë nëpër flokë, nga që dallohet, pra nëse nuk e di se cila pikturë është, dallohet që ka lidhje me pranverën dhe sjell atë emocionin që sjell Sina. Ti shpesh ke komunikuar me shokët dhe shoqet tu të klasës, e dinin ata përpara se të hapi ekspozitën që Rona pikturon, po realizon disa gjëra të bukura? Për ekspozitën e dishin vetëm disa shoqe, ndërsa për pikturat të e dishin më përpara,
nga që atë gjysha ka qenë 9 vjet me ne dhe prandaj ata e dishin që Ka ndodhur ndonjëherë që ndonjë shok apo shoqe jote të vijë të thonë, pa, unë po pozoj ti më pikturo diçka. ka ndodhur një të herë, po është pak e vështirë sepse në klasë kemi shumë pak pushim. Në rastin e zezë, nga një rona në pushime ngrihet, bën ndonjë ravizim të ndonjë përshtypje për shembull. Po ndonjëherë ngrihem në pushim dhe bëj vizatime, por nuk aq se kam shumë kohë që mi bë. Pra, ju e keni shumë intensive, si çdo nxënës, sepse në shkollën tuaj shumë projekte, madje ti ke marrë pjesë edhe në projekte të organizuara, siç është projekti i ASEF-it. Po, e vërtet, edhe janë shumë stresuese, por edhe janë eksperienca që nuk i kemi masi që largohesh nga shkolla, kështu që mundohem që mu angazhu sa më shumë me to. Gjë e bukur. Çfarë nxënëse, çfarë notash merr, çfarë të pëlqen më shumë? Po, jam nxënëse e mirë. Modestisht e mirë, e thua me zë të ulët, po unë e kuptoj se sa e vendosur je. Çfarë lëndësh të pëlqen më shumë në shkollë? Biologjia dhe arti pamor, nga që e gjej veten më shumë të ato. Po mua më ka thënë që ti tek Olimpiada e projekteve ASEF ke marrë pjesë me një punim në ese. E kam marrë në shkencat sociale. Në shkencat sociale, po? Po, ishte një eksperiment si ndikon muzika në përqendrimin e nxënësve detyra ose për me mësu. Dhe rezultatet ishin të ndryshme për persone ndryshëm. Përdorim konkluzionin që njerëzit që janë më të hapur me njerëzit tjerë, ato mund të përqendrohen më mirë me muzikë, ndërsa fëmijët që janë më të mbyllur pa muzikë është më mirë. Kjo është studimi që ti ke bë, bashkë me një shoqe tënde. Gjë shumë e bukur. Apo keni punuar shumë për këtë? Po, kemi punuar rreth 1 muaj e pak. Por ti pikturën se ke lanë? Ja, kam vazhduar akoma. Me qenë se the që me mësimet keni intensitet, ku e gjen atë kohë që pasi mbaron mësimet, shpejt te kavaleti në dhomën tënde dhe hedh disa penelata, ngjyra, konture, si ndodh? Zakonisht kur nuk kemi shumë detyrë ose për me mësu, pikturaj ose kur janë shumë intensive, shumicën e rasteve, ndonjëherë më ka frymëzime atë që në darkë. Ndark. Dhe nuk e lë asnjëherë, kjo është pasion. Dhe të gjitha ata që punojnë me pasion janë njerëz që ecin në rrugën e tyre. Kështu e mendoj. Rona, ti ke realizuar këto portrete të cilët i pam, por përveç kësaj ke edhe gjinin e peizazhit, i cili natyrisht është shumë frymëzues. Ja ke realizuar në tempera, me sa shoh. Çfarë ke paraqitur këtu? Këto është një pyll, edhe ka disa kafsh. Kjo pikturë më pëlqen nga që ka, me gjithse është me tempera, është më nëshë nga pikturat e tjera, nga që janë përdor ma shumë langjet se sa boja vetë, dhe t'jep atë ndjesinë e verës, edhe shumë e kanë tjera. Të bukur. E ke pikturuar për mbe njëherë, ka zgjatur pak kohë, çfarë të kujton në procesin tënd të punës ky punim? Piktura ka ba 6 orë më përfundu, dhe me thanë 3 orë në një javë, dhe procesi nuk ka qenë shumë e vështirë më ba, nga që ishte më shumë me hell vetëm ngjyra ashtu se ndjen, ja më shumë se i shef, ishte ti si ndjen të sinën e verës, dhe ishte Pra kjo është ndjesi më shumë. Dhe sa bukur i ke përdorur të gjelbrën, të kaltrën, në një farë mënyre aty ku përzihen me nuancat e tjera, pak të verdh, por edhe kafshët mrekullisht bukur. Mua më shtyn pak si në një magji
si kur jam aty. Kur e ke pikturuar, besoj se mësuesja jote të ka përgëzu, apo jo? Po, e më ka përgëzu, sepse i pëlqejnë pikturat që kanë kështu stin pranvera, vera, që janë me ngjyra të ëmbla, por më kam mbështetur gjatë procesit. Edhe gjatë procesit. Pra, gjithsesi, në kujdesin e një trajnerja ose një mentore shumë të kualifikuar, një piktore mirënjohur. Peizazhi natyrisht është një botë më vete, të cilën ti patjetër do ta zbulosh ditë pas dite, apo jo? Ndërkohë që natyrat e qeta më bëjnë përshtypje sepse janë krijime të mirëfillta, pra ti ke krijuar një natyrë të qetë në ambientin tënd diku, edhe i ke realizuar. Për shembull, ja këtu që ke vendosur dy kohë me sa shoh, është mund të më shpjegosh? Është lampa, është lampa kandili, si të erdhi ideja për të kompozuar këtë natyrë të qetë? Për këtë piktur më ka ndihmu Zysha, sepse jam në shpesh për kompozimet, po me që ishte dimër kur ishte të bashkët, dhe këto janë karakteristika dimrit, përimet si kungulli, prandaj mendova që me evokë kandilin me kungullin bashk, edhe doli shumë bukur, sepse jashtëzakonisht bukur. Ndërkohë që përsëri një natyrë tjetër e qetë është kjo që ti ke vendosur përsëri në një farë mënyre me disa ngjyra të ngrohta, do ta quaja, kjo kafja, portokallja e verdha, përsëri një hibrid, po. Shumë bukur. Por ajo që më ka bërë shumë përshtypje është punimi në laps, që lidhet me këtë tas që ka këto speca. Si e ke realizuar, sepse kjo ka shumë është shumë e tejdukshme, ka shumë dritë, ka reflekse. E ke realizuar shumë bukur, sipas meje. Faleminderit, ke ishte piktura parë që bërë në kurs me mësuesën Mirën. Edhe jam ka përgëzu, po e kam realizu ma shumë këtu kam përdor për dritat, kam përdor gomen, nuk ashtë se kam lanë ashtu parë fletën, prandaj mendoj se ajo është arsye që ka dalë ma metalike, ashtu si duhet. Metalike, tamam. Rona, unë shoh që ashtu si piktorët rrëfejnë për punët e tyre, ka disa terma që lidhen me teknikën. Teknikat që ti përdor janë këto teknika që nga ku niset piktura, siç është lapsi, janë temprat. Mund të më shpjegosh sa e rëndësishme është edhe sa e bukur apo e vështirë është të punosh me ta, sepse ka shumë nuanca. Lapsi është pak më vështirë se sa tempra për mu përdor, megjithse shumica fillojnë për lapsit pikturën, nga që ajo do mjeshtria do që për me kuptu ngjyrat që ke dashur që me vu po t'ishte ja me ngjyrë, piktura, duhet me përdor vetëm nuancat zezës. Nuk mundesh me përdor ngjyrë tjetër. Vetëm drita hija mund mu përdor, prandaj është pak më e vështirë dhe kërkan më delikatesë, por temprat dojnë atë kujdesin e tyne, megjithëse ato janë marrë këtu sepse mundesh me eksperimentu me ngjyra, me bashkë si e mendon ti. Ndërsa këto nuanca të gris, të zezës, e ndriçuara, e bardha, reflekset që ato japin, për mua janë jashtëzakonisht të bukura, apo jo? Po. Dhe ky qelç që ka brëndësinë dhe shfaqjen, ndoshta ta jep më së miri një ide të tillë. Rona, ti punon në drejtimin e mësuesës, siç e përmendëm, Ermira Jahja, si është të punosh me të? Si ke ecur përgjatë këtyre muajve? Me mësuesë Ermira është shumë e kujdesshme, edhe të ndjek një çdo hap që bën në pikturë, nuk lën asnjë detaj me mungu ose me shku dam. Dhe mande me thonë që me kanë gjithmonë rrugën e drejtë, kur mendon se mund t'jetë prishta në piktura. Është shumë profesioniste dhe detajiste e madhe, po mendoj se është nerë me punuar. Sa bukur.
të marrësh vlerësime nga zemra e vogël e një fëmije e cila ecën çdo ditë dhe të sheh se si vlerëson, se si bën vërejtjet, apo jo, duhet të jetë nxitës çdo gjë që të komunikon mësues profesoresha, apo jo. Po, aja shumë shtetëse dhe nuk mendon që asnjëherë anën e keqe të pikturave ose gjërave që ndodhin, gjithmonë mendon se mund të rregullu çdo aksident. Ka ndodhur ndonjëherë që e prisha të kesh thënë, për shembull, mu dëmtua, edhe ti ka thënë mësuesja, e rregullojmë, Ka ndodhur shpesh herë. Edhe kur për shembull se kisha më shumë të piktuar me tempera, po, kur nuk e kisha filluar akoma me ngjyrë, isha vetëm të skica, mund të më mhas dorën ka valet kot. Edhe ngjyrosha po dashje me ngjyrë, për shembull lëkurën me blu, më shkote dora. Edhe mendosha se që ka për më thete që e kam bërë, për në fakt nuk më përtiste, vetëm e rregullote me modë më rregullote. Po shumë bukur, pra, po çdo këto gjëra të mbesin si mësim, sepse si mund të përmirësohet një diçka që nuk realizohet mirë herën e parë, herën e dytë. Në fakt, cila është historia jote, sepse ti nuk shkove krejt e pa mësuar tek mësuese Ermira. Ti kishe diçka të brendshme që herët, që kur ki qenë e vogël krejt. Të kujtohet? Pa, unë që kam një për mami, ma shumë se vetë nuk kujtoj gjë. E keni gju prej mamit. E përshëndesim mamin tënde Blertën. Si e ke dëgjuar ecjen tënde? Mami thot që kur kam kënë kopsht, edukatorët e kanë pa të para që mu isha me pikturë bukur, edhe atë i kanë thonë frëndve që me majtë kujdes, me më qunë e kursusin e gjo. Pa, unë nuk kam shku në kurs deri në klasë 5, edhe atëherë unë shkova të qendra kulturore, edhe i profesori ishte i mirë gjithë qa vetëm se nuk mu isha me nuk e kuftosha shumë mirë termat edhe se disha krejt po tani i rrit profesore. edhe pak më shumë. Po mirë, ata fletët e para të pikturave, besoj se i ke diku në sirtarët tuaj, ha? Çfarë shprehin ata? Çfarë ke realizu me ta? Çfarë figurash, objektesh, lojrash? Nuk e di, unë nuk e di, si kam pa. Unë ma shumë pikturosha personazhe ose lule. Edhe kur shkova të qendra kulturore, pikturosha vetëm lule, edhe vetëm ja dy piktura janë natyrat qeta. Besoj se më pëlqeshin nga që ishin shumë të harreshme dhe si fëmijë vogël që më tërheqshin. Sa bukur. Po prindit si të kanë mbështet? Prindit kanë mbështetje shumë e madhe, sepse çdo kërkesë që kisha në lidhje me pikturën më plotësoshin, nuk as më thoshin ja s'mundesh e kështu. Edhe kurse që doshin me njek, ata nuk e kishin problem që me më qu. Ishin gjithmonë jo vetëm mbështetës, por edhe entuziast për të dhënë hapin e radhës për të nxit. Mirë, por kjo ka bërë që edhe në shkollë të njohin si piktore. Përveç kësaj ekspozite që tashmë është tepër e shfaqur. Në çfarë pjesëmarrjesh ke në aktivitetet e shkollës me pikturën? Te kolegji jam marrë me pikturën që kam tregu se di. Vjetë për shembull kam shku te konkursi artit e letërsisë, dhe kishim në sjell 3 tema, dhe me thanë një për 3 temave. Edhe ishte hera parë që pikturosha në natyrë qetë, pa me kujdes, ja vetëm që shifshe në shtëpi për shembull. Edhe isha stresume sepse ishte hera parë, unë zisha se gjo si me ba, me që thate më doli bukur edhe më grafën në parë. Vendin e parë, po kjo do një duar trokitje të madhe, dhe ti ke mbajtur atë si një kujtim të mrekullueshëm gjatë që të ka dhënë nxitje për të vazhduar kursin me mësues Ermirën. Kështu ka ndodhur apo? Pikturën e kanë marrë kolegji në Tiranë, se e kanë marrë ata pikturat e çdo konkurrentit, pa unë e majmën sepse ishte një pikturë shumë e veçantë për mua dhe a jam nxit. A ke riprodhuar?
Pa kam provu edhe e kam mirë prodhim, pa nuk është krejt ashtu. Nuk është krejt, sepse duhet ta kesh përpara sysh. Çfarë pasqyron ajo natyrë e qetë? Aja është një sport me disa ollinj, me disa portokaj, edhe unë zgjolla atë nga që ishte piktura më e qetë nërë të na kishte ngjyra shumë të ëmbla, edhe besoj tonë i pëlqejnë ngjyrat e ëmbla më shumë, sepse tjerat ishin me drejthije dhe ata janë pak më të vështira për një fillestar. Mirë, tashti që ti ke bak të ekspozitën e parë Shkëndi, vërtet e keni gjetur edhe titullin shumë të bukur, por edhe shumë domethënës. E mendon se kjo të frymëzon që ta vazhdosh këtë rrugë? Pa, ekspozita më ka frymëzuar shumë, sepse tash më duket sikur kam një arsye më tepër që me vazhdu pikturën, edhe mendoj meritat për të gjithëve që kam marrë, më shtyn që me punu më shumë. Po mirë, ti the që të kanë falenderuar, të kanë mbështetur, ke ndonjë falënderim të veçantë, ndonjë kërkesë? Rona, do ma japësh mua këtë se më pëlqen ta kem kujtim, ta vendosi në mur, ta kem aty, ta shoh vazhdimisht. Nuk e di, ke ndonjë nga këto? Që para ekspozites, kam kërë një pikturë, një orkide. Orkidea, po, një lule e mrekullueshme. Dhe atë pikturë ja kam dhënë gjyshave të mi për vetëri, dhe atë e mora për ekspozitën, për ja ktheva dihe. Edhe atë e vlerësojnë shumë, sepse i pëlqen shumë që jam të zhvillu pikturën. Sa herë atë e shohin, mendojnë Ronën piktore, Ronën që jep gjithmonë gjërat bukura. Mirë, tani që shkolla ka mbaru, edhe pushimet e verës janë argëtuese në një farë mënyrë. Çdo fëmijë, çdo njeri në pushime ndjehet më i çlirshëm. Ti e ke atë pikturën ashtu siç ke punuar për gjatë gjithë vitit, pas mësimeve, edhe në orët e natës, ta mbaroj, ta çoj në këtë stad. Tani që ke më shumë kohë, dëshiron një herë të kënaqesh me detin duke notu apo diçka tjetër, apo gjen vend edhe për këtë dashuri të madhe që ke, siç është piktura? Po, unë çdo verë kam gjetë vend për pikturën, që këtë verë të pa baj vend, sepse besoj se duhet që më zhvillua gjatë verës, që mos jo se harrohet, po që më përmirësua gjatë verës, dhe kanë më mirë në vitin tjetër. Po, çfarë të tërheq më shumë? Peizazhi, natyra e mrekullueshme, e Shkodrës, e vendeve përreth, por jo vetëm, ndonjë portret, siç është për shembull portreti i motrës tënde, i vëllait, nuk e di, unë po jap vetëm shembuj, apo çfarë të tërheq më shumë për të realizuar? Më shumë pëlqejnë natyrat e qeta, nga që ato janë shumë argëtuese dhe të lejojnë që me shpreh atë ndjesi që ke, ndërsa atë portretet duhesh me shpreh pak më shumë karakterin e atij personit, se sa ndjesit tua, nga që është për atë personin nga i të baje. Sa bukur, po ti i e futur vërtet shumë seriozisht kësaj fushë. Mirë, Rona, unë të uroj gjithmonë të kesh të ndjesi të mrekullueshme, sepse unë e shoh që çdo punë e jotja është një frymëzim i veçantë, është një ndjesi e veçantë, e lidhet me përgjegjësinë për të realizuar një teknikë të veçantë. Ti patjetër që do vazhdosh me teknika të tjera, do të kesh dhe këtë ekspozitë të parë do ta mbash një kujtim të mrekullueshëm që do të kujtoj sprintin e një rruge që do vazhdoj gjatë, le të shpresojmë, dhe me shumë sukses. Unë nuk naqa sot që mësova kaq shumë për ty, dhe vërtet të jesh një artiste e ardhshme, një piktore që të hapësh sa më shumë ekspozita. Kur erdhe këtu në radio, çfarë të bëri përshtypja? Më bëri përshtypje se nuk ishte që prishme sa prishja. Të bënin përshtypje ato shkallat rrumbullake, gjarprushe, që edhe mund t'jenë për syrin e një artisti
për të pikturu? Po ishin shumë interesante, sepse nuk janë gjithkohë ashtu. Edhe nuk e di, do sigur ishte ndonjë film. Ndonjë film. Kjo është bota e madhe e artistit e cila natyrisht gjithmonë e frymëzon, e ngacmon. Unë uroj që të kesh ngacmime të bukura për të realizuar gjana të mrekullueshme. Rona, të falenderoj shumë që ishe sot në këtë mëngjes Shkodran për të na dhënë edhe një informacion tjetër që në Shkodër ka artistë të rinj të cilët marrin sprintin e tyre për rrugën e bukur të artit. Një ndërto është dhe Rona Nuria. Kjo vajzë 12 vjeçare, e cila ka guxuar të hap një ekspozit dhe është vlerësuar shumë nga artëdashësit. Rona, uroj suksese pafund. Faleminderit. Dhe një rrugë shumë të bukur arti. Faleminderit. Suksese gjithmonë, zemër. Faleminderit që ishe sot këtu në Mirëmëngjes Shkodër.